Nga viti 2005 deri tani Maqedonia e Veriut ka harxhuar gati 1 miliard euro për masat e zvoglimit të papunësisë. Megjithatë, nuk janë hapur mjaftueshëm vende të punës. Kështu thot profesori universitar dhe ish deputeti Izet Zeqiri, duke folur për të rinjet të cilët ardhmërinë e shohin jashtë shtetit të Maqedonisë Veriore. Nëse analizojmë nga viti 2005, kur ka fillu ki proces, deri tash, mesatarisht në viti janë harxhuar dikun të 77 milion e gjys euro, kurse në total masat për nëzitjen e punësimit, për një mes agencionit punësimit, marveshjës orit dhe programeve tjera të lecimit në punësim, gjithset janë dikun 976 milion euro. Gati 1 miliard euro të shpenzuara, të cilat nuk kanë krijuar kushte, do me thënë, për hapjen e vendeve tru punës, për krijimin e kushteve më të favorshme për të rinjtë. Edhe aktivistët e rinë, të cilët ishin mysafir në emisionin Klik Plus, fajin për ikjen e të rinjeve jashtë shtetit ja hedhin politikës. Studenti Enis Miftari tha se punësimet me libreza partijake dhe nepotizmi janë shkaqet që të rinjet ikin në perëndim. Pjesë e madhe e këtyre mjeteve kanë shkuar për të kënaqur aktivistët partijak, cilët kanë hapur zyre, kanë hapur firma fiktive dhe mjetet me cilët i kanë marrë vetëm kanë paguar kontributet sociale dhe rrogën të cilën e kanë pasur dhe në fund të përfundimit të këtyre kësaj periudhe që e ka mundësuar punësimi, janë mbyllur dhe janë zhdukur, pa prodhuar realisht vendet të reja të punës. Kjo që ndodhë sot, këto politikat pa moralshme, do të kisha thënë dhe destruktive, sot pëshuajnë shpresën e mirë atrinve, jo vetëm në Maqedoni, por edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. Sot ngërthen nevoja që të ri të migrojnë, për faktin se kjo ndodhë si rezultat i gjithë këtyre politikave destruktive në dekadën e fundit. Po, unë tash jam 20 vjeçar. Lirisht, prindi mund të thotë arbër, dil nga shtëpia dhe siguroju vetë. Dhe tash, unë dalë këtu dhe qëkoj të Ministria Sociale, të presë ndo një vend banim, të presë një kulë për mua. Jo, 4.000 denar mund të siguroju. Me 4.000 denar, dhe më thonë, vetë kishkak që sot i kemi autobuzet për plot me studentë. Evlana Sani nga agencia German Traum tha se kove të fundit kërkesat për punja shtetit janë rritur. Si pas ti, vetëm në agencinë e ti për 6 muaj 400 persona kanë braktisur Maqedoninë e Veriut. Unë mund t'ju them vetëm për 6 muaj të fundit, dikun të përpunësim afatgjate janë dikun të 400 persona ku janë punësuar.